Pallati i sportit Ramazan Njala, një arenë sportive me shumë përdorime në Durrës, mbetet në pritje të rikonstruksionit të godinës, ndërsa sheshi vazhdon të shërbej si vend parkimi për mjetet dhe strehim për të pastrehet. Në pronësi dhe administrim të bashkisë së Durrësit, vendi që cilësohet si shtëpia e klubit sportiv Teuta, ka vite që pritet të përfitoj një investim, që do të kthente godinën ashtu si që meriton. Pamje tregojnë se ky institucion i rëndësishëm i sportit, që në pamje të jashme, ka nevoj për ndëryrje. Në një ditë koriku me shi, si kjo e sotmja, pamje të fokusuara tregojnë se godina është lënd totalisht në ares. Pallati i sportit Ramazan Njala ka marë emrin e ish sportistit Ramazan Njala, i cili ka luajtur shumë sporte.